Në mbledhjen e Komisionit Mbikëqyrës Parlamentar, ku duhej miratuar buxheti i Agjencisë së Inteligjencës, nuk erdhi. Por pak kohë pas këtij takimi, Kreshni Gashi mori vesh se nuk do të jetë as në zyrën e vet. Me vetëm një rresht komunikat, Kryeministri Abdulla Hoti njoftoi pas ditës ka kërkuar lirimin nga detyra të shefit të deritanishëm të AKI-së. Arsyet për shkarkimin e Gashit nuk u bën të ditura, por dyshimet lidhen me tentimin për hapjen e kasafortës në presidencë muajin e kaluar. Madje ushtruesja e detyrës presidentit Vjosa Osmani doli se paraprakisht ishte në dieni për shkarkimin e kryespionit kosovar. Ka pasur koordinim dhe dakordim të plot ndërmjet ushtruesës së detyrës së presidentes Dr. Vjosa Osmani dhe kryeministrit Hoti sa i përket lirimit nga detyra të drejtorit të AKI-së. UD presidentja ka kërkuar nga kryeministri që sa më parë të dakordohen rreth udhëhecit të ri të AKI-së mbi bazën e profesionalizmit, pansisë politike dhe integritetit. Lirimi nga detyra e shefit të inteligjencës sipas njerëzve të sigurisë ishte i pritshëm bazuar në mënyrën se si është mëruar, por edhe zhvillimet e fundit. Rrjedha në informacionet në publik se çështja e kasafortës dhe eventualisht operimet tjera të kontestuara nga ana e presidentes dhe fjala që shkojnë edhe në prokurori, rasti operacionit në prokurori, jep të kuptojmë se diçka sigurisht është më serioze se ajo që dim opinioni gjerë. Gashi është drejtori 5 i AKI-së që nuk e ka quar mandatin deri në fund dhe kjo sipas Çollakut nuk është e mirë për stabilitetin e sigurisë së vendit. Ndryrimi i shpeshtë i drejtorëve jep të kuptojmë se kërkohet një stabilitet më i qëndrueshëm në funksionimin e AKI-së dhe një formacion kadrovik më i përshtatshëm kuptimin e fillimisht profesional e më pastaj edhe në aspekte tjera. Kreshni Gashi u emërua në pozitën e kreut të AKI-së në nëntor të 2019 nga ish-kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj, ndërsa kishte pasuar Shpend Manxhunin i cili ishte dorëhequr nga ky post për arsye siç u tha shëndetësore.